Irani ka paralajmëruar se do të tërhiqet nga marrëveshja e armëpushimit nëse Izraeli vazhdon sulmet ndaj Libanit. Agjencia e lajmeve Tasnim, duke cituar një burim të paidentifikuar, raporton se ndalimi i luftimeve në të gjitha frontet përfshir Libanin përbën pjesë të marrëveshjes dyjavore të armëpushimit mes Iranit dhe SHUBA-ve. I njëjti burim tha se forcat e armatosura iraniane kanë nisur identifikimin e objektivëve për t'u përgjigjur sulmeve të fundit izraelite në territorin libanez. Një raport i veçantë transmetuar nga televizioni shtetëror iranian përcjell një qendrim të ngjashëm duke cituar burime sipas të cilave Irani synon të përgjigjet ndaj sulmeve kundër Hezbollahut, të cilat i konsideron shkelje të armëpushimit. Gjithashtu raportohet se Irani ka mbyllur përsëri ngushticën e Hormuzit, duke bllokuar kalimin e anijeve cistern të naftës në këtë rrugë ujore, në shenjë hakmarrje për sulmet izraelite ndaj Hezbollahut. Cisternat e naftës që përpiqeshin të kalonin nëpër ngushticë morën mesazhe kërcënuese nga marina iraniane. Sipas disa burimeve të transportit detar, çdo anije që përpiqet të udhtojë në det do të shenjëstrohet dhe do të shkatërrohet, thuaj në mesazh i cili u mor nga disa anije. Marrëveshja e armëpushimit midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Iranit nuk e përfshin Libanin, tha zëdhënësja e shtëpisë së Bardhë Caroline Levitt. Nga ana tjetër, Izraeli deklaron se marrëveshja nuk përfshin operacionet e tij kundër Hezbollahut në Liban, ndërkohë Irani dhe Pakistani mbajnë qëndrimin se armëpushimi duhet të zbatohet në të gjitha frontet. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë në Liban, 10 persona janë vrarë dhe qendra të tjera janë plagosur si pasojë e sulmeve ajrore izraelite. Autoritetet izraelite thonë se kanë ndërmarrë një nga valët më intensive të goditjeve ndaj objektivëve të dyshuar të Hezbollahut që nga rifillimi i konfliktit muajin e kaluar. Raportimet tregojnë se mbi 100 objektiv janë goditur brenda rreth 10 minutash, përfshirë edhe kryeqytetin Beirut ku janë regjistruar shpërthime të njëpasnjëshme. Ministri i Izraelit i mbrojtjes Israel Katz e cilësoi operacionin si goditjen më të përqendruar ndaj Hezbollahut në periudhën e fundit. Ai paralajmëroi gjithashtu drejtuesin e grupit Naim Kassem se do të përballet me pasoja, duke shtuar se Hezbollahu do të paguajë një kosto të lartë për veprimet e tij kundër Izraelit.